Mora 2, mora 3. A, E, O, A, E. Mora 1, mora 2, mora 3, mora. Mora 1, mora 2, mora 3, mora 4. Gati? Fallak. E pra, kemi ardhur në një moment të veçantë në këtë mbrëmje gala. Edhe nuk ka më bukur, koleg, se sa të flasësh në gjuhën tënde. Sa bukur. Në shqip të flasësh, koleg. Gjuha jote sa e mirë, sa e ëmbël, sa e lirë. Ju bregore bukuroshe, edhe ju i nderuar publik. Jam i sigurt që mezi e keni pritur këtë natë, sepse sonte është nata poetike shqiptare. Dhe kur themi shqiptare, themi Fishtën e Gjergjit, Shkodrën e Migjenit. Themi Pogradecin e Lasgushit, të Mitrushit, Devollin e Dritëroit. Po, pastaj shkojmë, kemi Kosovën, Kosovën e Ibrahimit, të Rexhepit, Kosovën e Ademit, Kosovën e Lul Bashës. Lul Bashës? Po, ka punuar ca vite në Kosovë, ai pse mos? Sigurt? Po, patjetër. Oh. Kemi Kosovën e Erdoganit. Po është Erdogan. Erdogani E është. tha vetëm Prizren, Kosova është Turqi, si. E tha. E kemi, po. Po nejse, kemi Maqedoninë e elitës 5, ë? 1, 2, 3, 4, 5, S. Ti s'mund ta pushtosh, aq lehtë zemrën time, shiko questa dori, Amerikën sa Latine. bukur, sa bukur, sa bukur. Kemi Maqedoninë e Shpatit, kemi Maqedoninë e Zogut. E Ahmet Zogut, apo? Jo, e Zogut të Tunës. Po, kur themi shqiptar, themi dhe Ulqini. Ulqini, ku më ka shku menja me u feju, Ulqinaken s'ma do nana, sa bukur. A, sa bukur, po. Megjithatë, ajo nana bën gabim që se do Ulqinaken. Megjithatë, vazhdojmë këtë mbrëmje gala me poezinë e parë që titullohet Jam shqiptar. Ju lutem pak muzikë. Ah, sa bukur. Si të la pa sa bukur. Ah, sa bukur. Jam shqiptar. Në moshën 4 vjeçare shkova në Greqi. Pas 2 vitesh aty shkova në Itali. Ndenja 6 vjet dhe shkova në Belgjik. Nga Belgjika 12 vjet në Amerikë. Në Shqipëri nuk vi se kam frikë. Pse ke frikë, mu? Pse ke frikë? Ne të gjitha i kemi, rrugë kemi. Ka akoma për të bërë, okej. Drita edhe kemi, ujë po edhe kemi. Pse nuk vjen? Pastaj, ne kemi zemër. Ne shqiptarët kemi zemër. Se shqiptarët janë kapedan. Me kuti, okej, pa duhan, po me kuti, janë me kuti. Pse nuk vjen? Mos ki frikë të vish në Shqipëri. Ky është shekulli i shqiptarëve, o mik. Bravo, bravo, koleg. Sa bukur. Vazhdojmë me poezinë e radhës. Poezia që do të interpretoj unë titullohet Ah, kjo gjuha jote. Kur thua gjuha, e ke për gjuhën që flasim, apo gjuhën... Si? S'po të kuptoj. Për kë gjuhë e ke fjalë? Dëgjoj poezinë, i dashur koleg. Më fal, koleg, më fal. Ah, kjo gjuha jote. Muzik, maestro. Muzik, ju lutem. gjuhën tënde më preke, Sa ëmbël, sa ngrohtë. Veshi e ndjeu. Sytë ngrin. Gjuha jote ajrin shkrin. E dashur, më mrekullove. Dhe nga dhoma dola. E di, tha ajo, sepse shqip të fola. Dhe s'ka si të ndodhë ndryshe, sepse sonte është një mbrëmje Është një mbrëmje gala. Vazhdojmë me poezinë e radhës, titullohet Bashkimi Kombëtar. Muzikë, ju lutem. Bashkim Rama. Bashkim Thaçi. Bashkim Mehmeti. Bashkim Hoxha. Bashkim Zeneli. Bashkim Fino. Bashkim Alibali. Bashkim Gashi. Cani Shkëlqim. Cana Lorik, kalova te C-ja. Fal, kalova te C-ja. Okej, kalova te C. I dashur koleg, unë s'po i ndahem gjuhës sonte. Një poezi tjetër që titullohet Gjuha e pastër shqipe. Maestro? Gjuha jonë sa e bukur, në çdo gërmë, në çdo fjalë, e pastër, e kulluar, të lë pa fjalë. Komponentët e tu, moj gjuhë e bukur, luajale dhe ekskluzive, indipendente dhe abuzive, interaktive dhe ekspresive, edhe pse s'je e gjitha shqip, do mbetesh dashuria ime. Ndodhin këto në një transmetim live, sepse kjo është një mbrëmje gala dhe vazhdojmë Viti i Ri në Shqipëri. Pak muzikë, ju lutem. Viti i Ri në Shqipëri. Ah, sa poetike. Bravo, ky është shekulli i shqiptarëve. Bravo! Pra, Viti i Ri në Shqipëri. Gjel deti. Përshesh. Vezë të ziera të ndara në mes. Kastravec gjithashtu i ndarë në mes. Sallatë ruse. Patate të skuqura. Ullinj pa farë. Bakllava. Kujdes mos pikon. Portokalle gëzuar për shumë vjet. Po, gëzuar. Gëzuar baba. Gëzuar motër. Gëzuar vëlla. Gëzuar nënë. Mirë, mirë, po shpejt se do laj pjatat. E pra, gëzuar të gjithëve, gëzuar! Gëzuar vitin e ri! Je i madh! Dhe në këtë mbrëmje gala, në këtë mbrëmje yjesh, do doja të ftoja një yll. E kjo është Eneda Tarifa!